Fillimisht një qëndrim tuaj si PSD në lidhje me kushtet të cilat i përmendi sot kryeministri Albin Kurti. Shiko, unë po besoj që dita e sotme është lajm për një gjë tjetër, jo për përmbajtjen e kushteve, megjithëse edhe për këto sigurisht që duhet me fol. Dita e sotme është lajm që ma në fund u kuptu ajo që është ditë që asociacioni po bëhet edhe po e implementon kjo qeveri. Dhe më thonë, sot, lajmi është që asociacioni po bëhet, jo kushtet. Ani për kushtet. Vet deklarimi i kryeministit Albin Kurti konsideroni që Kurti tha që asociacioni bëhet, sot. Tani, hajde flasim për kushtet. Jo, sa i prape për sëriti, ato që e quen zë ednica, tha se nuk kalon. Kurti tha asociacioni po bëhet. Tani po flasim për kushtet. Për herë të parë, do me thonë, për çka duhet kjo ditë me u mojtë në menë, nësesh, dita e sotme është në shejt fjallës që për herë të parë u tha, prej kryeministit asociacioni bëhet. Tash, kë kryeministër, nëse e fillojmë vlerësimin e dialogut prej Kurti 2, e ka nis me 20, nëse zgaboj është fundi qershorit, takimi par, fundi qershorit të vitit 2021. Edhe në takimin e par, a i po ashtu pa t'i vendos kushte. A ju kujtohet dë njërit për juve që ka ka ndodhë me ato kushte. Dhe me thonë, në takimin e par me qeverinë e Sërbis, i kom marrë me veti ato kushte, për me kuptu që ka ndodhë me kushtet. Dhe me thonë, kushtet për këtë kryeministër nuk janë diçka që presim me ndodhë. Që kjo me bodi që ka kushtet, jënë mënyra që shkjo jashtron vetës rrugën për me bodi që.